Është mbajtur ditën e sotme masa e arrestit për tre të arrestuarit e ngjarjes së ditës së hënë në qytetin e Vlorës. Nekida Rapi, arrest në shtëpi me mbishyrje elektronike, Amarildo Grumbi, arrest në burg dhe Aca Ushi, arrest në burg. Gjykata e faktit në Vlorë ka dhënë ditën e sotme masën e sigurisë për tre personat e arrestuar pas vrasjes së 29-vjeçarit Vasil Dervishaj ditën e hënë në mbrëmje të qytetit të Vlorës. Nekida Rapi dhe Amarildo Grumbi janë përballur me akuzat për moskallëzim krimi dhe largimi autorëve nga vendi i ngjarjes, ndërsa Aca Ushi për veprën penale të bashkëpunimit në vrasje, si darmbajtje pa leje. Masa e sigurisë rreth shtëpie me mbikëqyrje elektronike për Nekida Rapi është dhënë pasi sipas hetimeve këy i fundit i ka shoqëruar autorit një pjesë rruge me makinën e tij, ndërsa nuk ka qenë në vendin e ngjarjes në momentin e vrasjes së 29-vjeçarit Dervishaj. Për dy shtetas të tjerë që janë lënë në burg, prokuroria ka kërkuar këtë masë duke ju referuar hetimeve. Pasi Amarildo Grumbi Muka ka qenë në vendin e ngjarjes, ndërsa ka shoqëruar autorët dhe nuk ka kallëzuar për krimin. Në kërkim mbetet shtetasi Ergesa Avdia, 31 vjeç, ndërsa në burg është lënë Aca Ushi, i dyshuar sipas policisë se së bashku me 31 vjeçarin kanë qenë autorët të vrasjes së Vasil Dervishajt. Shtetasi i arrestuar pak ditë më parë nuk kanë bërë deklarata në seancën gjyqësore për përcaktimin masës së sigurisë, ndërsa ajo është zhvilluar me dyert të mbyllura dhe në kushte të forta sigurie. Seanca është drejtuar nga gjyqtarja Elona Mihali.